Bizneset në Tiranë kanë rifilluar aktivitetin e tyre pas masave lehtësuese. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha doli në terren ku pa nga afër vështirësitë financiare që ato po kalojnë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi disa takime me bizneset që ushtrojnë aktivitetin e tyre në Tiranë. Basha pa nga afër vështirësitë që po hasin bizneset pas rihapjes së tyre ku pjesa dërmuese theksuan se xhiro ditor është përgjysmuar. Shumë dobët. S'ka lëvizje rruga, s'ka lëvizje dalje fare. Nuk e di si do funksionojnë do punë, po jemi në pikë hallë. Si duket në konsumin? Ato këtë është? Dobët. Po gjatë dobët. Si është me krasuar për pare? Po gjatë dobët. Dyqani me të vërtet ka një arë që është hapur, po xhiro është në nivellet më minimale. Kreu i PD-s i pyeti qytetarët nëse kanë përfituar nga paketat ekonomike të qeverisë, por jo të gjithë ishin përfitues. As pak mirë tesës keni marrë. Fakt. Apliku dhe nuk e dhani, po më kohë. Sot 2 muaj. Pas ankesave që dëgjoi nga qytetarët, Basha u shpreh se paratë e shtetit po shkojnë vetëm tek njerëzit e afërt të qeverisë. Paratë po shkojnë tek 5 njerëz. Si përpara pandemisë, si përpara tërmetit, 5 njerëz marrin gjithë paratë e taksave tuaja.